Atër, përveç deklaratës e përbashkët, po thoni që dhe në qeveri, dëshironi ajo që tjetë është, besa? Ajo, qështja është që minimum, dhe më thënë, numrat të parashikojnë që minimumi një qeverisi është të kemi 62 deputet. Me vetë faktin që Lëvizja Besa është në dileme në asaj të merë pjesë, apo të mos merë pjesë, është vendimarja e ati subjekti politik dhe nuk është çështje që ne si Bashkim Demokratik për Integrim të imponojmë një qëndrim ndaj Besës, por më rëndësi është që me Bashkimi Demokratik për Integrim, Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë dhe Alianca për Shqiptarët kanë numrin e mjaftueshëm të deputetëve për me marrë përsipër përgjegjësinë që të zhvillohen proceset politike stabile në Republikën e Maqedonisë në të gjitha fushat.